Aleksandr Sadikaj u eliminua ditën e shtunë në një atentat mafioz. Makinës me të cilën u dhëtonte, ju vendos eksploziv dhe shpërthimi telekomanduar i mori jetën 27 vjeçarit. Kush ishte Aleksandr Sadikaj? Hiriu, një prej kohës si kontingenti krimit me disa rekorde kriminale. Tre vite më parë, në korrik të vitit 2019, ka tentuar që të vras me thik 40 vjeçarin nga Vlora, Berti Tahiraj, pran kanalit të Çukës në Sarandë. Sadikaj rezulton si autori disa vjedhjeve apo kundërshtimeve të urdhrave të policisë. Përveç akuzave të tjera ndër vite, para 5-6 vitesh, ai dyshohet se ka kryer një vrasje në Athinë për prishje pazare të drogës. Pista ku po hetohet për eliminimin e tij është e kaluara e errët. 27 vjeçari ishte kthyer në biznesmen. Ai kishte hapur një firmë në Memalijaj. Sadikaj ju gjet nga policia një armë gjatë kontrollit të makinës, të cilën e mbante gjithmonë me vete për vendmbrojtje. Familjarët kanë deklaruar se nuk kanë asnjë ide se kush mund të ketë dashur eliminimin e Aleksandrit. Në deklaratën e tyre në polici kanë thënë se nuk ishte asnjë konflikt. Ishte ky profili Aleksandr Sadikajt. Doriana, përmendë banesën me qira ku jetonte ai bashkë me të dashurën e tij, partneren e tij, apo jo? Çfarë është gjetur në këtë banesë? Besoj ka patur një kontroll nga ana e policisë. Me qëllim zbardhjen e kësaj ngjarje, policia e Tiranës dhe grupi hetimor i ngritur për zbardhjen e kësaj ngjarje ka ushtruar kontroll jo vetëm në banesën me qira të marrë prej ti në zonën e Saukut të vjetër, aty edhe ku ishte nisja e ti me makinë.